Pyetja e dytë, çfarë ndodh nëse dështon takimin nesër? Çfarë ndodh asgjë, jeta vazhdon keq për Kosovën fatkeqësisht. As pak mirë edhe për kryeministin e Kosovës, sepse në vend që tjetë në të gjitha instancat e mundshme për të vazhduar të komunikoj dhe të bëj marrëdhënie ndërkombëtare për shtetin që përfaqëson, nuk da këtë do të mundur, në kjo është e të mashme. Ndërkohë që ne do vazhdojmë, ne vllazërinë nuk e kemi politike, e kemi një vllazëri që buron nga gjaku i gjendë, nga gjuha e njëjtë, nga historia e njëjtë edhe nga ardhmja e njëjtë, kështu që ne do vazhdojmë. Po, ne nuk bëhemi palë në një absurd, s'kemi se si. Do t'ishte një tradhti e madhe që do t'i bënim Kosovës, përveç se një çmenduri për Shqipërinë. Ne kemi detyrën t'ja themi po ajt sop sa që ka Albini dëshirë gjërat kur i thotë.